Për shëndetje shuk, unë jam Gjemoli edhe sot jemi këthy në një vedje tre në kanalin ton me lojen Assault Legend Nonshin. Pra, qështë e kini po edhe e kini ledzu prej titullit vedjes. Sot jena këthy në një vedje tre në kanalin ton me lojen ma tre në kanal temin që e kini po na i herë djen. Kështu që mirë se vini djen vedja në re. Edhe para se me e fillu kësaj vedja mosarë një bëndë shumë lojka. Nëse kini qef me vazhdu, edhe nëse kini qef pro unë me vazhdu edhe me video tjera me live stream, ma bëni subscribe kanonin tem, edhe mos arroni follow në rrjetet sociale në Instagram, edhe subscribe të më të bë marosh, gjithashtu. Kështu që shok, mirë se vini video në re edhe sot. Probe kom regjistru shok këtë lojë, falni që po vjen zoni ndryshe, po jam smut e dini edhe vet. Kështu që më falni që po vjen zoni ndryshe. Edhe probe kom instalu lojën djem edhe sot vendosa që me bo një video. Nëse jeni e keni nëse jeni follow, nëse ma keni follow Instagramin e kanalit e dini e kom qita dhe në story. Kështu që sot kena me Luit Assault Non Legend, është një lojë shumë e fort. Kështu që vetëm jam ka du pak me këshu në isen në kerë ose mundë mi me i maj karjer. Do me thonë qëtu dje kom kry një garë, ndo ushtrime që mi ka dhonë kreti kom kry dje. Po vazhdojnë ata tash me garën e radhës që mdo këtë e kena në San Francisco Play. Edhe tash nuk e di barsa ka duhet me shku. Po që, e gjeta. Që edhe me thonë San Francisco e kena garën. Oke, që shtu po më thotë. Next. Ajde. Play. Oke, garën e kena në San Francisco, garën e parë. Ajo ku ka konë dje si ushtrim, unë e kome nuk ishë është edhe ajo dje garë. Po, ku ka konë si ushtrim, kështu që dje mësarë një bëne like nëse kini qef me vazhdu. Kera me lujtë nështë edhe 2-3 gara dhe në fund videos, që shtu edhe kera me vazhdu. Kështu që GG, hajde vazhdojna. Kjo video do me thonë dalë dikur ka ora 11 e dishka, kështu që ka më konë një video shumë e fortë. Edhe do shtë shukë mi lajmru një lajmë tjetër, ta dini djenë që prej njësër kom e filmu pak mire të këtu videot, live streamat, live stream nështë ta kom e kipo video shumë s'kom e qitën, pra nëse bëj live stream video nuk qasë, ta dini, e në qëmë një tronë, në të më pak, të janonim pak zonin, oke, oke, mo e di, kështu që është një doj shumë e fort që më ka pëlqy, po veç me gara, po, në është, kom e qyrë e shokë me marë edhe një, loj me asi edhe me në për qytet me një ngrajt që anolim qëtu zoni se shumë po njëhët edhe s'ka shumë muzik në thonë tash mundëm i me nalë muzikën dhe të më pokrytet që tash se sa jem finish që edhe venin e parë, venin e parë e marëm ade vazhdojna ta shohim shumë ke gare fort që e bënë edhe shuk për fund videos kini me pas një outro a që që i thuz di ajo për fund videos që outro që është kini me pas një tre që e kom bo dje e kom qi story edhe ato kështu që tash na kur hina në loj duhet San Francisco 2 gara e 2 vazhdojmë upgrade duhet më pak ta qesim një motor ma të ri që ta tja qesim edhe ja qitëm një motor pak ma të mirë dhe me thumë me forcu kërën edhe me bu ma shpejt e po venin e parë e morëm garën e parë tash edhe garën e dytë e paskëm me një herë edhe tashoj oke tash edhe tja nëllim zonin vetëm me njerë tim se ti kësa muzikëm pak ta nëllim se e kom njën 100% dhe me thënë zonin kejtë më fund një kom qu oke ta shojnë më është garë, po apet garë, apo ja filloj ka fali djemë, s'po më isha me jasi se oke, adë mu që, tje nëllim zonin që të me njëherë sound që kua music sa me alion s'pë diha që një
Pazoj që t'ja lojna. Që, që to? A, dhe vazhdojmë agarën. O, ikë më se t'yto. O. Edhe peshene. Jelqojnë anetrën. A, dhe ma shpejt. O, do është më gjujt. Ko ma finishi? Venin e por, edhe këtu djem. Pra, s'po di, shka me bo mu. E kena fitua dhe këtu venin e por, rate condination, finish in position 3 or better. Dhe më thonë, venin e por e kena zonë next. Vazhdojmë, keni gorë shumë e fort edhe... Next. Okej, djem, shumë keni gorë e fort. Pra, mësërë një bëni shumë like, subscribe edhe për nëse do një me vazhdu sa më shumë, okej? A me vazhdu edhe me një hajt, po vazhdojmë edhe me këtë gorë. Mishtë të bëjnë në upgrade. Nëse në ka jopë në i më të... Goma në ka jopë, po okej, ja qesim qëto. Edhe qëto. Dyjët, ja kena ndrejt gumat. Motorin e ka shumë qpejt. Motorin materi që në ka dhonë loja ma herët e pat, pra qato ja kom lënë edhe është shumë e shpejt. Okej. Vazhdojmë. Po presim loja që shtu mulqu ka daldole edhe me të lujtë. Kështu që nëse do një mundë mi nesër edhe me orë me nëjë vidje tjetër, me këtë lojnë nëse e shot që ka përkarit ma dhe me vjusa dhe pak me lojkan. Dhe me thonë nëse do një me vazhdu nesër me një vidje tjetër, atëre... Nëse bunë në këtë video 5 ose 10 lojka, unë e vazhdoj njësën edhe bje edhe një video tjetër, okej? Pak të cim shuk edhe me lojka, për du. Okej, që kjo kam do këtë mësë. Që e shfar motori. Edhe ku ka një map i ri. Që ta shë dalova. Rësë më i ka nëna. Ta që nëj e zo venin e por. I pori. Që ku po finishe e posh. Edhe vendin e por edhe këtu. S'pa di gjem shka me bu tash pore na jep loja. Total credits 1980 i kena mor coins a shka mi thun këtu në dhe s'pa di. Kështu që krejt i kena arrit, ta shklejmë vetëm duhet mi afutu në edhe i marrë edhe pare tjera me i bo. Kështu e që djevë që kërë një video shumë e fort nësë ka pëllqy e di, pro mu më pëllqe kjo loja shumë edhe garët më pëllqyn. Garën tjetër kena me pas garën e 4 në Himalajs, kështu që qëtu përfundojmë në videon edhe mësarë një bëjnë e like nëse se kini bo edhe subscribe kanalin, ju lutan nëse do një nesër me pru edhe një video tjetër me këtë loj se është një video shumë e fort edhe një video e cëlla kam ju pëllqyno shta shimi video tjera edhe kini pisat kështu që tung tung.